Në gjykatën penale, sot përsëri u anulua seanca për rastin rishfetin e të cilën i akuzuar është kryetari i LSDM-s Zoran Zaev, pasi avokatët mbrojtjes kërkuan që prokuroria për përndjekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit t'u dorëzojë kopje prej dëshmive për rastin. Kërkesën e avokatëve e pranoi gjykatësia Diana Gruevska-Ilievska, ndërsa seancën e radhës e caktoi për më 4 maj, kur duhet të fillojë debati kryesor me fjalët hyrëse të prokurorisë dhe mbrojtjes. Zaev sot deklaroi se gjykata e ka pranuar kërkesën që t'u dorëzohen dëshmi në bazë të së cilave prokuroria publike e bazon akuzën kundër tij. Danes ka smo ovde za da dokazhime nashata nevinost po slučajot podkup. Sot jemi këtu që të dëshmojmë pafajsinë tonë në rastin rishfeti. Kërkuam që në pajtim me ligjin të drejtën tonë të na mundsohet të marrim dëshmi të cilat prokuroria publike e bazon akuzën e saj kundër meje për rishfet. Këtë të drejtë gjykata e pranoi. Do të na mundsohet të marrim shkresat ose kopjet të dëshmive në bazë të së cilave janë cituar në pjesën përbërëse të akuzës, që të mund të hyjmë me fjalë hyrëse më 4 maj në orën 10, kur të filloj seanca gjyqësore me fjalë hyrëse për ne si mbrojtje dhe prokurorisë, tha Zaev. Në pyetjen e gazetarve lidhur me urdhrat e masave të veçanta hetimore të cilat i kanë kërkuar, Zaev u përgjigj se urdhrat i kanë kërkuar që në fillim të procedurës para hetimore dhe hetimore, por se deri më tani nuk kanë marrë ndonjë shkresë. Lideri i LSDM-s në rastin rishfeti akuzohet se si kryetari i komunës së Strumicës i ka kërkuar rishfet biznesmenit Ivan Nikolov për 163.924 euro, gjithsesi nga 2 euro për 1 metër katror të tokës ndërtimore në Strumicë, të cilën Nikolov ishte interesuar ta privatizojë.